Përshëndetje të gjithëve. Uroj që të gjithë jeni mirë. Edhe që bëni pjesë të videove të mia dhe të kanalit tim në YouTube. Sot do të kemi një video IKEA, si gjithmonë. Love IKEA. Vajtëm për diçka, si gjithmonë ka njerëz për të vajtur te IKEA. Kam një raft të vogël që e kam ke kuzhina, e kam marrë tek IKEA, por kur e mora, mendoja që nuk e doja me derë, por kisha parë që ngjante më bukur me derë kështu të mbyllur, mos të shikohen gjërat, se mora diçka që të vija vetëm filxhana dhe pjata gjëra kështu që të mos dukesh shumë rëmuj, por në të vërtetë kam nevojë për t'i vënë një derë, edhe e morëm, do t'ua vë në video se çfarë është, diçka shumë e thjeshtë e bukur, po praktike, nëse do ta lëvizësh, mund ta lëvizësh kudo. Dhe morëm derën nuk po a tregoj se është në kuti akoma, se është hapur. Edhe do t'ua tregoj, do t'ua vë në foto se si i duket kur ta vë derën. Si fillim do të vazhdoj me këtë. Janë tre tasa të vegjël. Po, ja kështu. Dhe janë kështu, janë të vënë në një tavaka të vogël. Janë për këto salcat të ndryshme kur ose erza të ndryshme, nuk e di, i pëlqeu dhe rezës shumë edhe e morëm. Po do mundohem që ta hap. Po që nga vështirë shumë për ta hap, po do ta prish kutin se nuk e du më kutin. Kështu që me qëra Allah të mami do më vrasi. Se ka marrë shumë gjëra pa fund, gjëra që ajo thot në njerë që nuk ke që do, sepse nuk i përdor të gjitha. Ja, po i heq kështu veç e veç, edhe tua të regoj për fundimi se si është, edhe ja dhe kjo pjesa e drurit. I shim ka kështu me qese. Ja, është kështu. Edhe i vë këto tasët e vegjel. Ta kem kujdes para se mos ta thyej e pa e përdoru. Ja, është diçka shumë e bukur, më pëlqeu. Edhe kështu. Për shembull kur ke këto salcat e ndryshme ose sushi ose gjërat e ndryshme, shumë e bukur, më pëlqeu. I produkti parë. E dyta është kjo, që u vinte te lavamani brënda, te grupa e lavamanit. Ndoshta ua bëj një video ilustrim ta kuptoni. Edhe është me vrima, kështu që mund të kullosh gjërat, për shumë perimet ose kështu. Kur bëj salat, bëj një salat që ka, i fus shumë gjëra, i fus kastravec, speca, po i prez në pjesë shumë të vogla dhe kur i lan, i vë këtu të kullojnë, ndërko që ti po pret to perimet e tjera. Ato kullojnë dhe ishte shumë e bukur, speciale, mund t'a lash praktike. Dhe da e mora. Qmime nuk po ju atem, se më kini bërë e zil. Mos t'a i tregoj qmime, se janë shumë të shtrejnë, ja këshu. Qmime me t'va tregoj që edhe në që se dikush do që të marri diçka, ose t'a pëlqej, mund t'a gjej, po është me këtë qmime. Nuk ka nevoj që t'hy në profilin zyrtar t'i kes dhe t'a gjej. Gjithsesi. Mora dhe një këshët vogël për enët, sepse e kisha një dhe pse ato vjetërsohen, kur lahen dhe fërkohen shumë, vjetërsohen edhe e mora dhe një të re. Kjo nuk ka kushtuar shumë. Dhe këto, do thoni ju qëfar janë. Këto janë që vjen të krahët e koltuqve, në që se do të vësh një filxhan kafe ose filxhan qaj edhe du t'a pish nga koltuku. Është shumë e mirë sepse këto merë një formën e koltuku dhe kraut të koltukut. E morëm këtë në gjyrë se kjo është më neutrale, më pëlqen një është mase. Edhe morëm dy në fakt, një për mua, një për rezin, që mos zihemi aftë. Që mos zihemi. Dhe kështu produkti tjetër që mora janë këto dy lullet. Në fakt, tu i ka zidhur Reza, i pëlqenin shumë. Më pëlqenin dhe marë, gjithashtu nuk është nuk më pëlqenin, por ka një gjithë të veçanë, sepse nuk para i shef këto lullet kështu, do më thënë, këtë loj prerje kështu, këtë loj forme. Edhe që është
kanë këtë emrin kështu, se nuk dua që ta lexoj gabimisht, edhe të pasaj të më gjykoni të më thoni jo po e the gabimisht. Lucky Bamboa, po e them këtë se këtë e kuptoj. Morëm dy si këto. Ja po. Po kem kujdes ti vë në avash se më syprishet ajo. Morëm dhe një kështu për të kapur ushqimin, gjërat. Ishte shumë e bukur. Nuk besoj se ka kushtuar shumë, se është gjë e vogël. Një kështu për tualetin, se këto duhet ndruar, lani sa doni, boni sa doni, në qëse nuk i ndroni këto, s'keni lara si gjë. Mora dhe një vazo, kjo është super gjigande, sepse nuk e di na ua kam treguar në video, kam disa lule të vogla që i kam blerë në vëndet të ndryshme, mund t'i kem blerë dyte IKEA, dyte vëndet të tjera, dhe janë, mendoj që janë 7, dhe janë gjëmbaq, nuk e di në qofse, janë të lojeve të ndryshme, nuk është është një vjetë si këshu si aloe vera, edhe dua që t'i fus të gjitha bashk, sepse janë në vazë shumë të vogla, edhe dua t'a vë te tavolina e mezit, këtu në të dhoma ndenjës, dhe të një shumë bukur, e kam parë me një video, nëse mu mje për dora për këto gjëra për lule këshu, edhe thashtë të ta reguloj dhe t'i vë të gjitha bashkë në këtë këtu, edhe të kënë mundësi edhe të rriten më shumë, sepse ato vazët e vogla, ato duan të rriten, po janë aq vëndësh, aq apsirë, shumë e vogël, edhe mendova që t'i vë këtu, ndoshta u anëzirë dhe juve në një moment të vogël, një foto që ta shikoni për çfarë bëhet fjalë. Bleva dhe këtë kanisterën. Këtë e kam blerë për të vënë batanie dhe ta vësh këtu te këto qoshet e koltuqeve. Këto batanie që unë i përdor shumë kur ri ulur edhe shikoj Netflix, televizor domethënë. Edhe është shumë e mirë se e palos, se deri shumë ngjan shumë bukur, ngjan shumë rregull dhoma, pavarësisht se shtëpia është shumë rregull, a kupton por që fiksimet e mia dhe duke parë shumë lloj videosh me këto inter design, këto zonja që tregojnë nga shtëpiat e tyre se si mobilojnë, se si rregullojnë, jemi bërë dhe ne kështu më çfarë themi. Dhe një produkt tjetër është kjo këtu. Po, është kështu diçka. Këtë do ta thoja se është bërë si puna tasave dhe kjo. Bas disa drasave, morëm dhe këtë drasën tjetër. E pëlqeu Reza dhe kështu që pse jo. E vë tasin poshtë të sallatës që pret, edhe thjesht i shtyn me dorë kështu. Praktike, e lezetshme. Gjithsesi, ndoshta kam plan të hap edhe një kuzhinë, të bëj edhe një kuzhinë tjetër se për gjithë të gjëra që kam marrë, vëllai, nuk di ku t'i çoj. Kështu. Dhe gjëja shumë e bukur është kjo batania këtu. Këtu do t'ua them çmimin se e di që do t'a pëlqeni. Was cost 50 pounds? Ja, ishte 50 pounds. E mos më gjykoni sepse ua tha çmimin, se po ua them çmimin që ty ndihmoj. Dhe ndoshta do e pëlqeni. Edhe është kështu batanie mo, batanie për të mbuluar. Batanie për të mbuluar. Që se doni t'ua hap, ua hap. Por nuk më ndë të hapë se nuk do t'a përdojë t'a shi, kështu që gjithë si. Qofë se dikush do të më pysi për, ok, u a them, size-i, është këtu, 59 me 79, dhe më thëmë 59 kështu dhe 79 dhe shka kjo, kështu. Dhe mendoj që produkti fundit janë këto dy, jashtë të këtë vegjën. Po, i kam marrë ngjyrë të kuqe, sepse këto do vijen tek përjashtat e obori. Kemi marrë një ten druri, nuk e di kush më ndjek në Instagram ose në, nuk e di, në Facebook, e kam hedhur. Kemi marrë një ten druri dhe përveç ato dy karige që kanë ardhur me tendën, unë kam dhe dy karige të tjera që i kam blerë tek IKEA. Ndoshta do t'ju bëj dhe një video të tregoj gjithçka nga obori, sepse e kam ndryshuar. Po më falni se unë dorëpre, nuk e di se marr vesh. Do t'ju bëj një video
nga buri jashtë. T'ju shpjegoj pak a shumë se e kam edhe një video në Facebook dhe në Instagram, shumë a shkurtë për të kuptuar më shumë për lulet, se i kam shumë qef. Po do t'u abë sepse e kemi ndryshuar, kemi vënë disa gjëra të reja, kemi vënë atë tendën e drurit, është komplet dru, edhe ka dhe dy karige të përfshira bashkë me tavolinën në mes, dhe përveç atyre unë kam bler dhe dy karige të tjera që i kam bler komo për para të Kikea. Pa e ditu që do menim këtë tendën e drurit, por gjithë si 4 tavolina janë mjaftushëm, edhe në qëfse vinë prindit e rezis, ose në qëfse vjen mami im janë mjaftushëm. Dhe ato dy kariget që kam të Kikea nuk kanë një kështu një për të ullur dhe vritesh kur ullesh, se andru, nuk kërë se është edhe i mora dy të kuqe, sepse dhe tenda është e kuqe. Dhe kështu, këto ishin gjëra që mora të Kikea, nuk ishin shumë, se ne rasësisht po ktheheshim nga pushime që ishim për Pashkët 4 net, edhe vajtëm në, where was that, Southampton? Yeah, IKEA is sour something. Sorry, my English. Edhe kemi qenë tek Bristol, Cardiff, po thash, hajtë po shkojmë njëra ti ta provojmë se që ka në i gjë të reja, kupton? Edhe mi që vajtë, morëm dhe këto gjërat. Te IKEA asë njerë nuk del duar borë, gjithmonë do të gjesh diçka që do të përqej. Gjithsesi, shumë faleminderit për gjithë vëmendjen që më keni dhënë dhe që ndajte deri në fund për të parë këtë video. Unë ju falenderoj shumë nga zemra, ju du shumë të gjithëve. Nuk ka problem për doja të flisja pak në lidhje me këtë. Nuk ka problem edhe nëse dikush nuk i pëlqejnë videot e mia ose kanë diçka që nuk shkon. Unë përsëri do vazhdoj të bëj video të bukura. Kjo është diçka që mua më pëlqen ta bëj. Edhe i pres komentet, dhe pozitive dhe negative, si gjithmonë çdo njeri nuk është perfekt. Doja shumë sugjerime të më thoni çfarë ju pëlqen që t'ju tregoj. Edhe një diçka kam filmuar shumë dhe do kemi çdo javë do kemi nga një video të re dhe unë do t'ju tregoj se çfarë kemi bërë këto 4 ditë. Se kam filmuar është 4 ditë, por nuk do t'a nxjerr komplet një video sepse do shkonte pa fund, kështu që do t'i ndaj me sektore të ndryshme. Kjo do jetë një diçka ndryshe. Edhe kështu që do shihemi te video e radhës. Faleminderit shumë për gjithë vëmendjen. Faleminderit shumë, pafshim.